sot për shtetin e Kosovës, për gjithë shtetarët e Kosovës, është një ditë e lumtur dhe e gëzuar për të gjithë. Ne, pasi që dje, përmbyllëm një proces jashtëzakonisht të rëndësishëm, drejt konsolidimit të shtetit tonë, sovranitetit dhe institucioneve demokratike dhe legjitime të Republikës së Kosovës. Zgjedhjet lokale të 3 nëntorit, ku qytetarët e Republikës së Kosovës pa marrë parasysh etnin, grupacionin politik, patën rastin që të zgjedhin përfaqësuesit e tyre në komunat ku ata jetojnë. Qytetarët u deklaruan dhe votuan për përfaqësuesit e tyre në një proces të mirëfillt, demokratik, të qetë, mirë të organizuar dhe me standardet më të larta ndërkombëtare. Prandaj, si kryeministër i Kosovës, shfrytëzoj rastin në emër të qeverisë të falenderoj qytetarët e Republikës së Kosovës, të falenderoj gjitha grupet politike për pjekurinë e treguar në këtë proces shumë të rëndësishëm për të ardhmen evropiane të shtetit tonë. Ky është hapi më i rëndësishëm dhe historik që Kosova ka marrë që nga shpalla e pavarësisë, duke krijuar mundësi ligjore për integrim dhe pjesëmarrje të gjithë qytetarëve të saj. Me shumë se 22% të qytetarëve në atë pjesë kandidatë votojnë në mënyrë të qetë dhe demokratike. Kjo dalje dhe pjesëmarrja e tyre do të ishte edhe shumë më e lartë, por grupe të izoluara kriminale penguan daljen në rritit të qytetarët në zgjedhje si pasojë e disa qendra të votimit të mbyllën me erë që ishte paraparë me ligj. Por ajo është shumë e rëndësishme se qytetarët edhe në veri pas 14 vitesh dolën në zgjedhje, u deklaruan për përfaqësuesit e tyre legjitim në përputhshmëri me standardet ndërkombëtare, në përputhshmëri me ligjet e Republikës së Kosovës.